Përshëndetje. Jemi së bashku për të parë teknikat e shkrimit të një teksti argumentues. Sigurisht që këto teknika ju i keni parë edhe gjatë klasës së 10, por do të rishohim përsëri për një rikujtesë dhe ju më pas mund të shkruani ese argumentuese. Atëherë, çfarë duhet keni parasysh në momentin kur ju shkruani një ese argumentuese? Pare se të shkruani një tekst argumentues, duhet jeni të vedishëm për situatën komunikuese në të cilën ndodheni. Së pari, është e rëndësishme që ju të njihni marrësin që do të marri pikërisht shkrimin tuaj. Pra duhet të jeni shumë të qartë dhe shumë bindës për atë që juve jeni duke shkruar. Por, çfarë duhet keni parasysh? Atëherë, më ndiqni me vëmendje. Zgjidhni tezat që doni të mbroni në varësi të marrësit që ju adresohet teksti. Përqëndroheni tek argumenti që doni të trajtoni. Nëse jepet titulli i detyrës që duhet të bëni, është më e thjeshtë që të bazoheni tek argumenti që do të trajtoni. Por, nëse ju jepet një temë përgjithshme, atëherë duhet të zgjidhni vetë se çfarë duhet të trajtoni. Pra, keni kujdes, në rast se juve ju jepet një temë e përgjithshme, është shumë e vështirë të argumentoni për këtë përgjithësim. Atëherë, nga kjo temë përgjithshme, zgjidhni argumentin dhe përpiquni që të jepni argumente bindëse që shkrimi juaj të arrijë pikërisht atë çfarë kërkon esej argumentuese. Por në rast se në detyrë ju jepet pikërisht tema apo argumenti, atëherë për ju do të jetë më lehtë që ta trajtoni në esen tuaj argumentuese. Përcaktoni çështjen kryesore apo pika tek planit apo skemën që do të jetë shumë e rëndësishme për të ndërtuar të gjithë esen tuaj argumentuese. Pra, përcaktoni çështjen kryesore të informacionit që doni të paraqesni në tekstin tuaj. Përcaktoni tezën interpretuese, zgjidhni prej informacioneve që keni ato informacione që janë më të rëndësishme për tezën që do të mbroni. Sigurisht, për një çështje të caktuar ju mund të gjeni shumë informacione. Zgjidhni ato më të rëndësishmet, ato të cilat vërtetojnë tezën tuaj. Kjo është e rëndësishme për të pasur parasysh në kohën kur shkruani një ese argumentuese. Si mund të organizoni tekstin tuaj? Pra, çfarë duhet të keni parasysh? Vendosni se si do të riorganizoni nga ana logjike, faktet, duke saktësuar marrëdhëniet mes tyre. Plotësoni çdo paragraf me fjali të llojeve të ndryshme. Dalloni rjetat logjike që lidhin pjesët e tekstit, lidhëzat, përsëritjet e fjalëve të rëndësishme dhe nëse ju përcaktoni qartë pikërisht këto rjetat, po i quajmë në thonjza, ju do të keni një tekst sigurisht edhe më të mirë, por njëkohësisht edhe do të arrini qëllimin që ka argumenti për të qenë i besueshëm dhe të vërtetoj tezën tuaj. Është shumë e rëndësishme që pasi ju të keni bërë pikat e planit apo skemën e eses tuaj, pasi ju të keni zgjedhur pikërisht informacionet e tekstit, është në të mirën tuaj që ju ta rishikoni tekstin. Pra, rishikojeni tekstin duke parë këto elemente. Zgjidhni një stil shprehës të përshtatshëm për situatën komunikuese. Kontrolloni saktësinë e shkrimit, anën sintaksore, shenjat e piksimit dhe drejtshkrimit. Shumë të rëndësishme për të qenë të qartë në informacionin që ju do të jepni. Le të shikojmë një shembull së bashku që ju më pas të ndërtoni tekstet tuaja argumentuese. Atëherë, është një studente e cila duke përdorur teknikat të cilat ne i thamë pak më lart, ka realizuar pikërisht këtë letër. Atëherë, lexojmë dhe njëkohësisht ju dëgjojeni për të parë se si ajo ka zbatuar këto teknika të tekstit argumentues. Jam një studente që punoj dhe që ndjek studimet në Fakultetin e Shkencave të Aplikuara. Prej të vitesh vazhdoj me vullnet studimet dhe punën të dyja bashk, por tani e kam krejtësisht të pamundur të përfundoj studimet. Dal nga puna në orën 17:30, ndërsa biblioteka e fakultetit, por edhe ajo e qytetit, mbyllet në orën 18:00, duke qenë se pjesa më e madhe e literaturës që duhet të studioj gjendet në bibliotekë, problem
më duket se ka ardhur koha që më duhet të zgjedh mes punës dhe studimeve. Dhe ky është një problem I madh për të gjithë studentët që punojnë. Mos më thoni që mund të shkoj të shtunave. Biblioteka është e mbyllur. Ndoshta bibliotekat nuk shërbejnë për një kohë të gjatë për mungesë personeli. Mjafton t'ua kërkosh studentëve të merren me këtë shërbim. Pyes veten nëse mund të mburret për kulturë një qytet që s'është në gjendje të bëjë funksionale bibliotekat e tij, edhe kur I detyron qytetarët të bëjnë zgjedhje të tilla. Sigurisht që është e rëndësishme, besoj se ju vutë re që studentja ka ngritur një problematik që është orari I bibliotekave dhe mos shfrytëzimi I tyre. Është shumë e qartë në atë çfarë ajo ngre, pra një qytet pa bibliotek, sigurisht është një qytet që do t'i mungojë kultura aq më tepër që bibliotekat e qytetit, sigurisht janë një prej mjediseve më të zakonta për punën e një studenti ku I duhet që të studiojë. Në fakt, ajo ngre disa probleme, sepse ajo shtron problemin që të rinjt edhe punojnë edhe studiojnë, dhe sigurisht që qyteti duhet marrë parasysh, pra ata të cilët përkujdesen për biblioteka, duhet marrin parasysh edhe oraret e gjata të punve që studentët në fakt duket se kanë. Atëherë, sigurisht ngelet atyre për të vendosur nëse orari bibliotekave do të zgjatet apo jo. Ne këtu pam në fakt një tekst argumentues I cili qartazi zbatonte të gjitha teknikat e një shkrimi argumentues. Përcaktimi I qartë I tezës, argumente të cilat janë pro dhe kundër dhe njëkohësisht një gjuhë me një stil shprehës ku duket qartazi se në fund fare vendimi do të merret për shtyrjen e orarit të bibliotekave dhe shfrytëzimin e tyre nga ana e studentëve. Ju faleminderit.